Derisa në dhomat e specializuara në Hak ka nisur dëshmin e tij Dejan Jefti, që dëshmitari i 39 i prokurorisë në çështjen Thaçi dhe të tjerët. Jeftiq do të dëshmojë për ndalimin e tij nga dy shqiptarë të uniformuar të ushtrisë qytetërimtare të Kosovës, Shukri Gashi dhe Sokol Kabashi, me apo rreth datës 4 korrik të vitit 1998 në fshatrat e Suharekës dhe si pas ti, rajen e ti dhe marën në pyetje. Jeftiq ka deklaruar se dy shqiptar e dinin se ky dhe dy sërb të tjerë nuk ishin pjesëtar të policisë apo ushtri sërbe, e me gjitha të i kishin ndaluar në një bodrumin e një shtupie, pre nga nuk mund të dilin. Paraprakisht gjatë ditës në speciale, ka përfunduar dëshminë e saj, Sandra Michel, ish hulumtuese e organizatës OSOBE. Këshilli Prokurorial i Kosovës